Disa orë para takimit të ombudsmanëve të Ballkanit në Selanik për krizën e refugjatëve, avokati i popullit të Shqipërisë Igli Totozani dhe homologu i tij grek Vasilis Karidis janë takuar me disa përfaqësues të komunitetit shqiptar dhe kanë dëgjuar problemet me të cilat ata përballen në Greqi dhe në Shqipëri. Te kapja zhytimata Në disa çështje kërkohet bashkëpunimi midis dy institucioneve, secili duke u drejtuar qeverisë së tij për të zgjidhur çështjet që shfaqin pengesa, dhe ne kemi të tilla shembuj me bashkëpunim të suksesshëm, si për shembull çështja e toponimeve. Emigrantët kanë kërkuar që këto dy institucione të japin ndihmë ndaj problemeve si lejet e qëndrimit në Greqi që gjithmonë janë afatshkurtra dhe kërkojnë rinovime të erpasershme, të drejtën e votës dhe të zgjedhjes dhe sidomos çështjen e sigurimeve shoqërore dhe pensioneve. Është një nga gangrenat faktikisht me të cilat prej vitesh tashmë, unë mund t'ju jap se kam dhe me vete disa nga letra që ne kemi dërguar ministrave për katër shqiptar të çështjeve sociale, pikërisht për të arritur këtë marrëveshje për sigurimet shoqërore të qytetarëve të dyja vendeve. Gjë që ka ndodhur me disa vende, por kanë ngelur në vend me Greqinë dhe me Italinë, që janë dhe vendet që kanë një numër më madh shqiptarë. Të pranishmit kanë theksuar që dy avokatët duhet i japin një shtysë edhe problemit të mësimit të gjuhës shqipe nga fëmijët e tyre në shkollat greke. Problemi i fundit qëndron tek integrimi i gjuhës amtare, gjuhës shqipe si gjuhë amtare e fëmijëve e nxënësve shqiptarë në shkollat e tyre greke. Në takim është prekur dhe problemi pamundësisë së regjistrimit në zyrat e gjendjes civile në Shqipëri dhe më pas në Greqi të fëmijëve të lindur në shtetin grek nga prindër që nuk disponojnë dokumente të ligjshme.